Ju përshëndes, jemi rikthyer sërish në TikTok ku do ndalemi ditën e sotme tek disa zhvillime të rëndësishme. Do ta nisim fillimisht me Kosovën dhe Serbinë. Do të flasim për fjalën hapëse të Bordit të Paqes në Washington, ku presidenti amerikan Donald Trump përmendi drejtpërdrejt raportin mes Kosovës dhe Serbisë, duke iu drejtuar presidentes së Kosovës Vjosa Osmanit me një mesazh që tingëllon ndoshta i drejtpërdrejtë dhe personal. Pra ai tha nëse krijojmë probleme, më telefononi dhe ne do ta zgjidhim. Deklarata u shpërnda menjëherë edhe nga Richard Grenell, i cili rikujtoi rolin e tij dhe ndërmjetësimin e mëparshëm, duke theksuar se zgjidha konfliktin mes Serbisë dhe Kosovës. Dhe pikërisht për të diskutuar mbi këtë temë ditën e sotme, kam të ftuar deputetin e PDK-së, zotin Hisen Berisha. Zoti Berisha, ju përshëndes kënaqësi. Përshëndetje edhe për ju. Zoti Berisha, atëherë të flasim për atë që u fol në bordin e paqes. Ky komunikim publik që ndoshta është bërë mes presidentes Vjosa Osmani dhe presidentit të SHBA-së Donald Trump, ngre edhe pikëpyetje të rëndësishme për fazën aktuale të dialogut dhe rolin që SHBA-të synojnë të luajnë tashmë në të ardhme. Mendoni se po sinjalizon presidenti presidenti i SHBA-së Donald Trump një rikthim më aktiv të SHBA-së në dialogun mes të dyja vendeve pra Kosovës-Serbisë? Unë e kam analizuar që nga ardhja në pushtet të presidentit Trump se nuk ishte një fitore vetëm e qytetarëve amerikanë, por të gjithë popujve mhm. që synojnë të ndërtojnë demokraci dhe që e duan paqen. E unë mendoj se mesazhi doktrinor që është dhënë tashmë paqe të garantuar përmes forcës dhe stabilitet politik të garantuar me zhvillim ekonomik, janë koncepte doktrinore që zoti Trump veç ka filluar t'i implementojë në mbarë botën dhe kryesisht në vatrat e krizave. Mm -hmm. Përfshirja e Shqipërisë dhe Kosovës në nënshkrimin e aktit themeltar të Bordit të Paqes është një mesazh i qartë se këto dy vende janë rreshtuar tani në në vendet e botës që pretendojnë stabilitetin global, paqen globale dhe atë ta garantojnë, do ta garantojnë përmes përmes komponentës që quhet forcë, që sot është një doktrinë e presidentit amerikan, dhe unë mendoj se kjo siguri globale mund të garantohet në tri dimensionet, e që janë një forcë besueshme ushtarake, që është synim i presidentit Trump dhe me reformat që veç po i bën në kuadër të forcës dhe dhe angazhimin e të drejtpërdrejtë të aleatëve, por edhe përfshirjen e regjioneve, vendeve të caktuara ku pretendon se mbrohen interesat gjeostrategjike të SHBA-ve në kuadër të ligjit të mbrojtjes, siç e patëm para pak ditësh, edhe përfshirjen e Kosovës. Tani për Shqipërinë po e llogaris gjithmonë si pjesë të strukturës ndërkombëtare të sigurisë, se është anëtar, vend anëtar i NATO-s dhe në aleancë permanente me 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 Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dimensioni i dytë që unë e shoh konsolidimin e këtij e këtij e kësaj doktrine, implementimin e këtyre doktrinave Trump, është edhe një kohezion politik që duhet ma, me me pas, domethënë i cili tash po ndërtohet veç me këtë bord paqes dhe me shumë raporte të tjera edhe të karakterit ekonomik, po edhe gjeostrategjik të sigurisë që ka ndërtuar SHBA-ja me aleatë të ndryshëm dhe një zhvillim ekonomik që i cili garanton stabilitet, kjo është pjesë e konceptit doktrinor të, të presidentit Trump. Paqja e qëndrueshme apo ajo çfarë synon presidenti Trump përmes këtyre iniciativave dhe kësaj reforme që po bën në administratën e shtetit amerikan me, me theks në politikat e sigurisë, politikat e jashtme, unë mendoj se është një privilegj dhe shkallë e lartë e lartë e përgjegjësisë, por edhe lojalitetit apo besnikërisë që ka treguar dy shtetet tona, por edhe shumë shtete tjera që janë përfshirë me me vetë kërkesën e presidentit Trump duke i ftuar duke i ftuar atje. Pra, ë ajo që mendoj se tani jemi përballë një një raporti të drejtës ndërkombëtare e cila synon për një stabilitet politik në Ballkan dhe në këtë kontekst e shoh jo vetëm angazhimin e Kosovës në kuadër të Bordit të Paqes, që të tregojë se është e gatshme të marrë barrën e përgjegjësisë për të mbështetur paqen në botë, meqenëse është edhe një ndër, unë kam qenë në vetë një ndër autorët e rishikimit strategjik të sektorit të sigurisë dhe krijimit të forcave të armatosura të Kosovës me fusha misioni ku operacionet ndërkombëtare brenda saj, operacionet e mbështetjes së paqes janë edhe fushë misioni e forcë dhe me këtë po kallzon Kosova se nuk do të jetë më vetëm ajo që konsumon siguri, ha pret mbështetje dhe kërkon mbështetje dhe siguri nga aleatët, por do të marrë edhe barrën e përgjegjësisë për ta mbështetur paqen nëpër botë. Kjo është një tregues pozitiv, kurse ë fjala e kryeministrit të Shqipërisë, zoti Rama, mm -hmm. kishte edhe një konotacion më të fuqishëm. Ai vuri në theksin tek zhvillimet të cilat çojnë në një destabilitet në Ballkan dhe një një mbajtje në gjendje shumë të brishtë të sigurisë në Ballkan. E këtë e kërkojnë nga drejtësia ndërkombëtare, pra e cila e cila me procesin që po mbahet në Hagë dhe gjykimin e liderit kryesor apo liderëve kryesorë të luftës, por edhe të paqes, siç janë presidenti që ka qenë nga detyra zyrtare dhe ish kryetari i parlamentit, unë mendoj se kjo i ka bërë qartë se cila është rruga për të pasur një stabilitet politik në Ballkan, pra një stabilitet të qëndrueshëm. Gjykata ndërkombëtare nuk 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 guxon të jetë pa edhe pse është e pashmangshme, ë të, të duke, duke nuk duhet të jetë faktor destabiliteti politik duke mm -hmm. goditur figurat kyçe bartëse të luftës. Presidenti Thaçi u arrestua në një moment shumë kritik, pra ishte momenti kur pritet të nënshkruhej një marrëveshje e shtyrë nga vetë presidenti Trump në mandatin e tij të parë dhe që kishte synim pikërisht konceptin doktrinor të presidentit Trump. Pra, stabilitetin politik në Kosovë përmes zhvillimit ekonomik, pa, pikat që përbante ajo marrëveshje ishin kryesisht të karakterit në shumicë, domethënë pjesën dërmuese, ishin të karakterit ekonomik, që synonin ta përgatisnin Kosovën për një ecje për një ecje të qëndrueshme përpara në momentin kur do të kishte një përmbyllje të procesit politik me Serbinë, pra si shtet i pavarur dhe sovran. Dhe unë mendoj se e, kjo do të ndikonte dhe do të ndikonte drejtpërdrejt në rregullimin e raporteve sepse po t'i shihni pikat që janë përfshirë, hekurudhat, autostradat, çështja e Ujmanit, që është burimi kryesor i çështjeve energjetike në Kosovë, po edhe ujë pijes, e të tjera tema që janë përfshirë brenda asaj marrëveshje, mendoj se kanë qenë jetike edhe do të mbeten prapë, edhe në qoftë se sot mhm. do të ndodhte ata supozojmë një përmbyllje procesit politik me një marrëveshje finale, Kosova në të ardhmen prapë do të duhej të krijonte nën marrëveshje dhe do të përballej pikërisht me këto tema që përfshihen në marrëveshjen e Washingtonit. Dhe në një marrëveshje që ishte e shtyrë nga presidenti Trump, Dhe arrestimi i presidentit Thaçi pikërisht në këtë moment, unë mendoj se duhet ta bëjmë të reflektojë edhe vetë presidentin Trump dhe fjala e kryeministrit Rama ishte e goditur dhe kërkesa që i drejtoi po ashtu ishte e, potencialisht e mundshme për të ndikuar për të ndikuar në këtë drejtësi që të mos e, perceptohet si një faktor destabiliteti apo instrument që të kthehet në një instrument që forcon rendin dhe stabilitetin rajonal. Besoj se do ta ketë efektin e vet. Sa kjo do të jetë e mundshme, mbetet të shihet. E qartë. Por zoti Berisha, si do të ndikojë e gjithë kjo deklaratë në raportet mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian? A rrezikon ndoshta të krijojë një tension do ta quaja mes qasjes amerikane dhe asaj europiane dhe cili është mesazhi që i përcillet edhe palëve? A mund të jetë ndoshta një presion sidomos në një kohë kur dialogu ka kaluar ndoshta në faza të ndjeshme politike, por edhe sigurie. Tani shqipe, vërtet Kosova që ndodhet në territorin e Bashkimit Evropian dhe synimi ynë është integrimi në Bashkimin Evropian, por edhe integrimet atlantike. Mirëpo kemi edhe një amanet brezash, që është orientimi strategjik i kombit shqiptar, s'po flas veç për Kosovën, aleanca dhe miqësia permanente me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që unë edhe më tej do t'i konsideroj si faktorin kyç për stabilitetin në bashkimin, vetë bashkimin Europian, pastaj po minimizoj në Ballkanin Perëndimor dhe në botën shqiptare apo në Kosovë. Deri në vitin 2022, mhm. Bashkimi Europian ka pas një lloj ambicie me të cilën është munduar ta minimizojë impaktin amerikan në territorin e Bashkimit Evropian. Është munduar ta minimizojë në me një me një objektiv jo real, sepse edhe vetë NATO-ja si është garantuese e sigurisë së Bashkimit Evropian, ju e dini se ka qenë deri me ardhjen e presidentit Trump, ka qenë diku 70% e komplet kapaciteteve ushtarake dhe fuqisë ekonomike të NATO-s e ka përbërë, e ka financuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 30% të gjitha vendet tjera anëtare. Mhm. Dhe këtu nuk flitet për supremaci, po këtu duhet të flitet për një mënyrë racionale për një fuqi garantuese nga SHBA-t edhe të vetë Bashkimit Evropian. Pas vitit 22, kur filloi lufta në Ukrainë, Bashkimi Evropian tashmë e ka të qartë se ka qenë i pafuqishëm dhe mbetet i pafuqishëm të përballet me ndonjë sfidë të tipit çfarë është pretendimi rus. Pa prezencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ukrainë, në kuptimin e mbështetjes ushtarake në në luftën e Ukrainës kundër Rusisë, Bashkimi Evropian rrezikon, shtetet e Bashkimit Evropian rrezikojnë të riokupohen komplet ai blloku lindor, mos flasim për mundësinë e një shtrirje edhe më të madhe. Prandaj, këta në Bashkimin Evropian duhet të jenë të vetëdijshëm, duhet të jenë koshient se ndërhyrja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës po ju jep hapësirën e nevojshme që të rikonsolidojnë forcat evropiane Dhe zaten prandaj u bë edhe ndarja e atij buxheti prej 800 miliardësh, që unë mendoj që ka qenë veprim i mençur për të çuar përpara kapacitetet ushtarake për t'u përballë me rreziqet në të ardhmen. Por mbijetesa dhe ekzistimi i Bashkimit Evropian ashtu si edhe Kosovës është e lidhur drejtpërdrejt me fuqinë dhe përkushtimin amerikan. Kështu që unë edhe më tej jam jam si të partizan i idesë se ne duhet të luftojmë për integrime dhe ky është synimi ynë, edhe gjitha reformat dhe që po bën qoftë Shqipëri, qoftë në Kosovë edhe në brenda të rajonit kanë synim përgatitjen e vendit për integrimin në Bashkimin Evropian, sepse këtu takojmë edhe në aspektin politik, edhe gjeografik, edhe gjeostrategjik, po edhe zhvillimor e tjera, edhe të sigurisë. Por një paqe e qëndrueshme është një drejtësi, një drejtësi që e forcon rendin, jo që i dobëson, jo të prodhojë vakum politik siç po pretendohet nga breta Bashkimi Evropian, por një forcë që mbron aleatët Por jo që heziton e pastaj krijon pasiguri siç po ndodh tani qoftë në raport po e them miniaturë Serbi Kosovë apo në mega për konfliktin atje që është Rusi Ukrainë apo edhe në shumë vende të tjera si në Lindjen e Mesme dhe shumë shtete jo stabile. Hmm. Pastaj Synimi tjetër apo dimensioni tjetër është ai ekonomik që e zhvillon rajonin e jo me pas një stagnim që pastaj vetëm i ushqen tensionet. Dhe se vendet e pazhvilluara shkojnë drejt përplasjeve dhe tensioneve e kanë demonstruar pothuaj në tërë rrugëtimin e tyre shumica e shteteve të bllokut lindor në veçanti, ku bjen edhe fatkeqësisht edhe Ballkani që takojmë ne. Mhm. E qartë. Zoti Berisha nga ana tjetër, midis këtij fokusi më të shtuar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë dhe në Ballkan, mendoni se do të kemi tashmë sa i përket të dyja vendeve, pra Kosovë, Serbi, një model të ri ndërmjetësimi paralel, njësoj ndoshta si Bashkimi Evropian? Ju e patë një sjellje, një mhm. sjellje shumë interesante të presidentit Trump në raport me të dy liderët. Mm -hmm. Konflikti i Kosovës për presidentin Trump nuk është konflikt. Mhm. Është shumë minimal, është shumë i vogël dhe i papërfillshëm. Kjo ishte mesazhi që përçoi me atë, hajt çoj ju dy, kur keni probleme thirrni mua. Mm -hmm. Sepse ai ka marrëveshja e Washingtonit në mos në tërësinë e saj, në elemente të caktuara ajo prapë do të tentohet mu implementu në Kosovë dhe është e domosdoshme, ju lutem, nëse dikush mundohet, mundohet se hajde ne na duhet vetëm një akt formal i njohjes Prapë ne jemi shtete fqinje fizikisht, gjeografikisht. Dhe prapë do të përballemi me Ujmanin, i cili e, i ka ato kilometrat dhe ai ka ofruar atje një zgjidhje si të lumit Mississippi. Domethënë ti mundesh me vepru nëpër rrjedhën e lumit, por nuk guxon me lal sasinë ujit që nevojitet për të mbështetur Kosovën në aspektin energjetik, por edhe në aspektin ekonomik të ujit pisë etj etj. Pra, ose hekurudha që duhet të kalojë lidhen korridoret me, me Bashkimin Evropian nga Kosova përmes Serbisë apo autostradave tjera. Pra, këto janë tema, çështjet e Thëngjillit e tjera tjera tjera. Pra, të gjitha këto nuk mund t'i shmangin dhe ju e patë mënyrën natyrën e të biseduarit. Ai faktikisht e bëri të ditur dhe ne duhet të jemi realistë. Unë jam ushtarak. Kosova ka një full SOFA agreement me Ajovën sa i përket forcës, por në Serbi këtu operon Ajova. Kemi aleancë për bashkëpunim, ka status plot forcë, është si, si ne në Ajovë, si Ajova në Kosovë, ne jemi një ushtri. Pastaj në Serbi është garda e Ohajos, që i stërvit që nga ushtari serb atje, i forcave të armatosura të Serbisë, deri te shtabi gjeneral atje. Pra, presidenti Trump kur flet, flet nga ky prizëm. Se e din që janë dy territore që i ka nën kontrollin e forcave ushtarake apo nën kontrollin ushtarak të vetin. Une, kur ndodhi ky miratimi i ligjit që autorizon buxhetin e mbrojtjes në SHBA dhe Kosova ishte pjesë e këtij buxheti, kjo do të thotë se është territor ku Amerika e shef edhe sigurinë e vet. duke e mbrojtur atë territor. Ça i bjen me përkthy në terma? Në Kosovë jetojnë shqiptarët, ne shqiptarët, por edhe disa komunitete të tjera. Kosova është tokë dardane, ilire, pellazge, ku ta di unë në histori. Por në aspektin dhe mbrojtjes dhe sigurisë, Është pronë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Njëjtë siç po synon Grenlandën, siç e mori Venezuelën, e siç do t'i kapë edhe shumë shtete të tjera të atij BRICS-ut që e ndërtuan Rusia, Kina, India, dhe do ta shtrijë domethënë fuqinë e mbrojtjes së interesave gjeostrategjike, ekonomike, politike dhe të sigurisë amerikane në çdo vend të botës, ku Kosova është një ndër to. Prandaj, edhe këto tendenca për ta parë nga prizma të ndryshme, unë mendoj se janë jo reale dhe një duhet ta kemi të qartë. Ne po ndërtojmë një shtet me parime të demokracisë, me institucione të reja, me mekanizma të sigurisë dhe të mbrojtjes, por që në një përballje të madhe ushtarake, Nuk do të ishte reale ta them fjalën ato shprehjen e ministrit aktual të mbrojtjes dhe mhm. të qeverisë së kaluar, se në një rast të një konflikti me Serbinë, ne s'na duhet mbështetja e KFOR-it. Mendoj se ky ka qenë deklarimi më absurd, ndoshta ka qenë i dehur, ndoshta në gjendje jo deliri, përndryshe mençuri në aspektin strategjik dhe ushtarak, nuk është vetëm fokusi në ndërtimin e kapaciteteve ushtarake që janë një domosdoshmëri, por që në aspektin e fuqive ekonomike nacionale të Kosovës lënë shumë për të dëshiruar. Prandaj mençuria është ndërtimi i aleancave me partnerë të fuqishëm Dhe ne e kemi prioritet dhe orientim strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët janë prezent në Kosovë. Këtu do ta kemi preokupimin, ndërtimi i aleancave të fuqishme siç është ajo me Shqipërinë dhe Kroacinë, ta zgjerojmë edhe me shtete të tjera. Sa më shumë shtete që futemi në aleancë, garantojmë më shumë sigurinë tonë dhe të ardhmen tonë, sepse zvogëlojmë numrin e armiqve. Se pa kur qenia në aleancë nënkupton se jemi bashkë si në zhvillim, si në avancim të forcave dhe doktrinave, por edhe në rast sulmesh. Prandaj kjo është zhvillimi i mençuri, i mençur për Kosovën, e jo për tendencat. Unë synoj dhe kam objektiv timin dhe pres ta kenë edhe shteti i Kosovës të bëhemi një Izrael midis botës arabe dhe ne të bëhemi një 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 superfuqi midis vendeve që kanë lidhje të ndryshme historike tradicionale me Rusinë, e cila ka synime tjera në Ballkan, e që e ushqen dhe e zhvillon edhe më tej atë Iranin e vet, atë proksin e vet në Ballkan që e ka Serbinë. Po e ka impaktin edhe në shumë shtete tjera, se ne nganjëherë po harrojmë se ashtu siç e themi ne se Kosova është shtet i dytë shqiptar në atë deklarimet tona folklorike që është reale, edhe Serbia thotë se Mali i Zi është shteti i dytë serb. Edhe po synon edhe Maqedoninë ta dezorganizojë dhe ta ketë fuqinë e vet krahas Bullgarisë, Greqisë, edhe Shqipëria që duhet ta synojë për shkak të çështjeve historike që lidhen me atë shtet. Prandaj kjo është tendenca të krijojmë sa më shumë aleanca, edhe me këto shtete që dikush i synon si të vetat, të kemi aleanca edhe me Malin e Zi, edhe me Maqedoninë, edhe nesër me Bosnën, dhe ta krijojmë një bllok mbrojtës në raport me Serbinë, qoftë se shërben edhe më tutje si satelit proxy i, i, i Rusisë, sepse këtu Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta arrijnë impaktin e tyre përkundër lojërave diplomatike dhe politike që edhe më tej i bojnë Franca dhe Gjermania kryesisht për shkak të presionit rus, edhe në çështjet e gazit, edhe në çështjet e energjetikës, edhe në zhvillimit ekonomik dhe impaktit rus, pra të ekonomisë ruse. Ju e dini se kur u planifikua që Kosova të pavarësohej në aspektin energjetik, Ishte ndërhyrja e vetë Gjermanisë dhe Francës, Macron dhe Merkel në atë botë, që ta gjenin një lider në rajonin e Ballkanit, se Kosova është epiqendra e pavarësimit energjetik të Ballkanit. Mhm. Prandaj edhe u synua gjendja e një lider që do të kundërshtonte edhe kundër globalin, i cili filloi në vitin 17 dhe në vitin 22 do ta vente në prodhim të energjisë Kosovën, e Kosova si vendi, duket është vendi i katërt në, në Evropë me, me rezerva thëngjilli, do të ishte edhe eksportues rryme. E jo sot jetë i varur nga rryma serbe. Pastaj, projekti i gazit i cili erdhi pas njohjes së pavarësisë nga Izraeli, ishte po ashtu një projekt që sillte rafinerinë në Greqi, por si rezultat i kësaj do të ishte njohja e Greqisë dhe Qipros greke dhe do ta zbritte numri i Bashkimit Evropian, i shteteve mosnjohëse të Bashkimit Evropian në tri. Po ashtu do të kishte shtrirje nga Greqia në tërë Ballkanin Perëndimor. Pra ishin projekte gjeostrategjike amerikane për pavarësim energjetik të Ballkanit dhe ndalje të impaktit ekonomik rus në në Ballkan, një projekt që nuk e ndalin dhe nga presioni i Rusisë në farë forme e gjetën aleatin e tyre në atë botë Merkel dhe Macron, është zoti Kurti i cili kundërshtoi gjitha këto projekte amerikane dhe ja ku jemi sot të varur tërësisht nga Serbia e cila rafinerinë e, e, e gazit rus, Gazpromit e ka në Nish, mm -hmm. një qytet që në afërsi të Kosovës. Pra këto janë lëvizje gjeostrategjike që unë mendoj arsyetojnë plotësisht lojalitetin tonë dhe nënshkrimin e iniciativave amerikane për mbrojtjen e paqes kudo në botë, përfshirë dhe Kosovën dhe Shqipërinë apo botën shqiptare në përgjithësi. E qartë. Mirë, zoti Berisha, kemi arritur në fund të këtij emisioni për ditën e sotme. Bashkë do të shihemi sërish herë të tjera. Ju falenderoj për gjitha informacionet. Faleminderit edhe ju për Faleminderit shumë. Mirë, të nderuar teleshikues, kemi arritur në fund të kësaj pjese të parë, pas pak rikthehemi në pjesën e dytë për t'u ndalur tek gjeopolitika. Mirë, shikues të nderuar, jemi rikthyer tashmë në pjesën e dytë, ku do ndalemi tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë rritur praninë ushtarake në rajon dhe Irani fortifikon objektet bërthamore dhe bazat raketore. Ndërkaq, tensionet po lëvizin nga retorika në kalkulime strategjike dhe bisedimet indirekte në Gjenevë mes delegacioneve amerikane dhe iraniane përfunduan pa i pasur një marrëveshje të qartë, ndërsa paralelisht shtohet edhe gatishmëria ushtarake. Dhe pikërisht për diskutuar rreth SHBA-së edhe Iranit dhe marrëdhënies së tyre, kam të ftuar ditën e sotme Elianos Kasa. Elianos, përshëndetje, kënaqësi. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Elianos, do ta nisim me atë që unë sapo përmenda, pra, tashmë marrëdhënien mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit. Grumbullimi i forcave detare dhe ajrore amerikane, përfshirë këtu dhe aeroplanmbajtësen, tregon përgatitje konkrete operacionale. Mendoni se tashmë Washingtoni është realisht pra në prag të një sulmi ndaj Iranit dhe a pritet të ndodhë kjo së shpejti? Atëherë, fillimisht duhet të emfasizojmë se Shtetet e Bashkuara aktualisht kanë bërë dislokimin më të madh të ushtrisë amerikane dhe materialeve të ushtrisë amerikane në Lindjen e Mesme që prej pushtimit të Irakut. Mm -hmm. Me rreth 39 anije cisternash ajrore për furnizim me karburant, 29 avionë të rëndë transporti ushtarak, përfshirë dhe aeroplan mallrash Boeing C-17. Njëkohësisht, ditën e djeshme janë dislokuar gati 50 avionë luftarak më shumë në bazat ajrore në Irak, të mhm. cilët përfshijnë avionë të tipit F-35, F-22, F-16, që është raportuar prej mediave amerikane. Dhe ditën e nesërme është planifikuar ose më saktë është lajmëruar mhm. se mund të ketë një lloj eskalimi ushtarak në Iran, pra Shtetet e Bashkuara kanë, më saktë Izraeli ka mhm. konfirmuar se Shtetet e Bashkuara mund të kenë një aksion të koordinuar me to për një bombardim të mundshëm të Iranit ose të quajturave bazave ushtarake të ushtrisë iraniane dhe faciliteteve të cilat mund ose sipas amerikanëve dhe izraelitëve po përdoren për zhvillimet e armëve bërthamore ose të centraleve bërthamore në mhm. Iran. Mhm. Është pra, nëse do të do të ketë një sulm apo jo është akoma e paditur, por që ditën e nesërme është ë një ditë vendimtare ose një tregues nëse gjendja do të eskalojë deri në një konfrontim ushtarak apo jo. Mm -hmm. Aktualisht ë Irani është në gjendje alerti. Mm -hmm. Në gatishmërinë e parë ushtarake. Ë ne e dimë që gjatë kësaj jave, përveç takimeve që siç e thatë ju në Zvicër, janë zhvilluar jav, edhe javën e kaluar, u zhvillua mm -hmm. takimi në Oman, ku në të dyja rastet delegacionet amerikane dhe iraniane u takuan për takime bilaterale, por pa asnjë një konkluzion ose një marrëveshje ose të paktën një dakordësim që mund të tregonte se gjërat nuk do të eskalojnë si në rastin e Venezuelës ose në rastin e aksioneve të mëparshme amerikane, mhm. të ndërmarra në Lindjen e Mesme, flasim pushtimin e Irakut, intervencionimin në Siri ose në Libi, pushtimin e Afganistanit dhe të tjerë. Pra gjendja mund të shkojë deri në konfrontim ushtarak, nuk është se kjo mundësi është hequr nga lista. Mhm, aktualisht. Por, Elianos, nga ana tjetër. Po. Nga ana tjetër, nëse nuk ndodh ky sulm dhe nuk kemi një vendim final pra të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, cilat janë faktorët që po peshojnë tashmë më shumë në vendimin final të presidentit të SHBA-së dhe nëse do të nisë një operacion, mendon se do të jetë ai i kufizuar apo ndoshta do të kemi një luftë të gjerë rajonale? Atëherë, fillimisht duhet enfazuar se reputacioni i SHBA-së në Lindjen e Mesme është përtokë. Mhm. Ne e dimë, pushtimi ilegal i Irakut, pushtimi ilegal i Afganistanit, ndërhyrja në luftën civile në Siri, ndërhyrja në Libi, mhm. ndërhyrja në Sudan, bombardimet në Jemen e të tjerë, të gjitha këto nuk është se kanë ndihmuar reputacionin e amerikanëve. Pasi këto janë disa nga vendet më anti-amerikane në botë. Mm -hmm. Ku pothuajse miliona njerëz kanë humbur jetën prej bombardimeve, prej ndërhyrjeve direkte dhe indirekte, prej dislokimit të trupave e të tjerë. Pra, këtu nuk kemi të bëjmë me ë një territor mik, siç mund të ishte territori evropian. Mm -hmm. Këtu kemi një territor që është me një histori të gjatë luftrash. Ne dimë që që nga 2001 deri më sot, këto territore kanë qenë gjithmonë në luftë. S'kan s'kan pasur, siç e themi ne në shqip, nuk kanë parë një ditë të bardhë ose një ditë paqe. Deri pak a shumë në këto momente, pavarësisht se ato vazhdojnë të kenë konflikte në disa rajone si veriu i Sirisë, veriu i Irakut, Talibanët, Sudani akoma në luftë civile, Libia gjithashtu e përçarë, Jemeni me uh, grupet radikale e të tjerë të tjerë. Mm -hmm. uh, faktori i dytë që mund ta nda, mund ta ndalojë le të themi eskalimin, do të ishte uh, fakti edhe i diskreditimit të Izraelit. Pa ne, pasi ne dimë që Izraeli është i vetmi vend në Lindjen e Mesme, i cili në mënyrë të çuditshme nuk ka pas një intervencionim nga amerikanët. Pasi ata janë një, pro, një protektorat de facto i amerikanëve, ose jo në de jure, de facto ata dihet që amerikanët i suportojnë. Amerikanët e kanë bërë të qartë që janë gati të bëjnë shkrum e hi gjithë Lindjen e Mesme, mm -hmm. vetëm për të për të mbrojtur Izraelin. Dhe sot ata janë të vetmit së bashku me hungarezët, të vetmit shtete në botë, të cilët vazhdojnë të suportojnë qeverinë e Benjamin Netanyahut, e cila sot po kryen krime krime lufte dhe genocid në mm -hmm. Palestinë. Të njohur ndërkombëtarisht. Ë njëkohësisht ë qëndron edhe fakti se Irani nuk është Siria, Irani nuk është Iraku, Irani nuk është Palestina ose Sudani. Iraku është Irani, yes, është shteti më i madh persik. Mm -hmm. Ose persisht folës. Me tradita shumë të vjetra, të lashta shtetërore dhe ushtarake. Është shteti më i madh në Lindjen e Mesme, në kuadër të territorit, po dhe të popullsisë. Është një nga shtetet më të fuqishme ushtarake, me një ushtri të mirë organizuar dhe të mirë pajisur me teknologji ushtarake. Pavarësisht se ne kemi parë që Amerika dhe Izraeli kanë bërë 2-3 bombardime, kjo nuk mund të quhet që tregon dobësinë e ushtrisë iraniane. Pasi ne dimë që dhe Irani dhe palestinezët në fakt kanë bombarduar territorin dhe qytetet izraelite. Ç'do të thotë kjo, se ushtria e Izraelit nuk është një ushtri e mirë përgatitur, e elitiste dhe e mirë armatosur, jo, ata janë nga ushtritë më të përgatitura në botë dhe më të mhm. mirë pajisura në botë me teknologji ushtarake. Por sigurisht, kjo nuk do të thotë që ti je i paprekshëm. Ne kemi parë që edhe në territoret e NATO-s dronët kanë hyrë dhe pavarësisht se ata janë goditur, disa kanë rënë, disa kanë kapur disa objektiva, si flasim janë kanë goditur disa shtëpi edhe gjëra të tjera. Pavarësisht ç'do tregojë kjo që ushtritë e vendeve të NATO-s janë të dobëta dhe nuk mund të bëjnë ballë një ekskursioni prej 14 dronëve. Mm -hmm. Jo. Atëherë, dhe bombardimet, pasi në media diskutohet shumë kjo që o oh, Izraeli dhe Amerika bombarduan uh, Iranin 1 2 3 herë. Okej, okay, kjo nuk do të thotë që ata janë të, të, të paaftë për t'u kundërpërgjigjur dhe të pafuqishëm për të dhënë një përgjigje të fortë. Ë, njëkohësisht, veç uh, ushtrisë iraniane, është edhe fakti se Irani nuk është vetëm në këtë iniciativë. Mm -hmm. Duhet theksuar se Irani ka mbështetje shumë të fortë. nga Rusia, nga grupet anti-amerikane si Huithët në Jemen, Palestina dhe nga qeveritë si Afganistani, të cilat kanë marrëdhënie shumë, le të themi, të delikate dhe të tensionuara aktualisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Plus, një faktor tjetër i rëndësishëm është se Irani aktualisht është pjesë e kuartetit të BRINK. Kuarteti BRINK është një term i, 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 i ri i përdorur në akademizëm, kryesisht në Poloni dhe në vendet e Evropës qendrore lindore, mm -hmm. i cili i referohet bllokut Bjellorusi, Rusi, Iran dhe Kore e Veriut. Ë nuk duhet konfuzuar me BRICS-in. Pasi mm -hmm. këta janë diçka më vete. Dhe të cilat karakterizohen nga ë vlerat e forta anti-perëndimore, anti-amerikane dhe euroskeptike në rastin e Bjellorusisë dhe Rusisë. Dhe këto vende kanë gjithashtu marrëdhënie shumë të ngushta ushtarake me njëra tjetrën dhe suplimime të tjera. Nuk është si në rastin e Venezuelës, në rastin e Kubës e të tjerë, pasi ato janë larg, nuk është se ato ndikojnë kryesisht Korenë e Veriut ose Rusinë ose Iranin. Ndërsa Ajo çka ndodh në Rusi, ajo çka ndodh në Bjellorusi, çka ndodh në Iran dhe çka ndodh në Kore të Veriut, i impakton direkt dhe indirekt të katërta këto vende. Dhe por... duhet theksuar, mm -hmm. duhet theksuar këtu se ë Rusia, për shembull, ditën e djeshme, së bashku me flotën iraniane, ka filluar stërvitjet detare të përbashkëta. Pavarësisht se, siç ka thënë dhe folësi i Kremlinit, zoti Dmitry Peskov, Rusia ka shtyrë, ka promovuar dhe vijon akoma që të promovojë diplomatikisht efortat për një zgjidhje diplomatike të konfliktit në Iran. Mm -hmm. Ata kanë vijuar të thonë se do ta suplimojnë Iranin, se Irani nuk është Venezuela dhe Irani është një shtet pak a shumë kufitar në detin Kaspik me Rusinë. Mm -hmm. Dhe shumë i rëndësishëm për Rusinë në Lindjen e Mesme, pasi është aleati i tyre më i madh në Lindjen e Mesme. Qartë. Pas Sirisë, po Siria sot është 50 me 50, akoma nuk di se ka për të shkuar deri në fund. Kështu që mund të pritet për t'iu përgjigjur dhe pyetjes suaj, mm -hmm. jo vetëm një ndihmë ushtarake, pasi ndihma monetare ruse ka ardhur, siç e dimë diku te dy javë më parë Rusia ka dërguar mbi 2.5 miliard dollarë dhe valutë të huaj për të ndihmuar gjendjen e inflacionit që aktualisht po kalon Irani. Mund të pritet edhe një ndihmë, e cila nuk do të ishte e çuditshme të vinte edhe nga Korea e Veriut. Siç e dimë Korea e Veriut është duke u hapur shumë ushtarakisht, mm -hmm. duke u ingranuar në bllokun e BRINK, gjithmonë e më shumë. Dhe Irani është një partner i rëndësishëm ekonomik, ushtarak dhe politik për Korenë e Veriut. Kështu që duhet parë fakti që Korea e Veriut, sidomos sot që me programet e saj dhe fillimin e Kongresit të Partisë që ka filluar ditën e djeshme, kërkon gjithashtu edhe sa më shumë të tërheqë investime dhe ta nxjerrë vendin nga izolimi. Dhe këto investime, valutë e huaj, ky ingranim në kontekstin e gjeopolitikës së tyre ose strategjisë së tyre të mbrojtjes është të ingranohet në bllokun euroaziatik, ë i cili përfshin edhe Iranin brenda. Pra rrugët e vjetra që ne quajmë rrugë e mëndafshit. Mhm. Elianos, Shtëpia e Bardhë, ndërkaq ka paralajmëruar edhe rreziqe të mëdha pra përshkallëzimi rajonal. Mendon se administrata është tashmë e përgatitur për pasojat e një reagimi ndoshta nga ana e Iranit dhe pasi Irani ka paralajmëruar më herët dhe për mbylljen e ngushticës së Hormuzit, mendon se kjo do të ishte arma më e fortë ekonomike e Teheranit? Uh, unë e thashë po e përsëris sërish. Mm -hmm. uh, eskalimi, këtu jemi në një situatë që gjendja është 50 me 50. Mm -hmm. Pra, eskalimi është diçka fort e mundshme në kontekst aktuale dhe zhvillime në terren. Por, ç'do të thotë eskalim, Siç e thashë, do të thotë dërgim, siç Amerika dhe NATO janë duke dërguar uh, suplimime ushtarake në Ukrainë, Rusia ka dërguar suplim monetar, siç e thashë, do të ketë uh, ndoshta suplimim ushtarak, Flasim në dron, avion ose sisteme antiraketore, ndonëse Rusisë i duhen kryesisht më shumë për vete, por gjithsesi ata kanë mundësisht kanë për të dhënë diçka. Faktori që ka për ta eskaluar ka për të qenë nëse amerikanët kanë për të bërë një ndërhyrje në tokë. Mm -hmm. Le të themi uh, invazion tokësor të Iranit. Gjë që ka shumë pak mundësi, pasi ne e dimë që gjeografia e Iranit është arma më e fortë që Irani ka, pasi vendi është një vend kryesisht malor. Është një vend kryesisht si një fortesë dhe ashtu si Afganistani ishte një tmerr për logjistikën sovjetike dhe amerikane gjatë dy pushtimeve, Irani gjithashtu ka treguar me gjatë intervencionimit britanik e të tjerë, që për perëndimorët është një tmerr për sa i përket strategjisë që duhet përdorur, për sa i përket logjistikës e të tjerë. Plus që mhm. vendi është i mirë organizuar, siç e thashë, ka një ushtri të, të mirë organizuar, një ushtri të madhe dhe të mirë pajisur. Por faktori i huaj, siç e thashë, grupet militante në Sudan, në Jemen, në Palestinë, ose edhe në Irak dhe në Siri, në veri të Irakut dhe Sirisë, ku ka qenë shteti islamik, kanë për ta vështirësuar situatën, ose për ta bërë jo aq të mhm. lehtë sa amerikanët mund të presin. Suplimimi nga ana e Rusisë ka për të qenë direkt ose indirekt, pasi ne dimë që Rusia ka për të dhënë diçka, ndonëse të vogël, ka për, ka për ose logjistikë. Rusët mund të japin një logjistikë me përdorimin e satelitëve që ata kanë, gjë që ka për të ndryshuar totalisht lojën. Mm -hmm. Dhe siç e thashë më parë, kuarteti Brink, ku hyn edhe Koreja e Veriut, nuk mund të ishte diçka e pabesueshme nëse ne do të shikonim me dislokim trupash koreano-veriore, ashtu siç ndodhi në Kursk, të ndodhte njëkohësisht edhe në Iran. Pasi tek e fundit vendet kanë një partneritet të ngushtë ushtarak, politik dhe ekonomik dhe uh, Irani është një nga pikat kyçe të marrëdhënieve të Rusisë dhe Koresë së Veriut në Lindjen e Mesme, siç e përmenda. Mm -hmm. Sa për eskalimin, eskalimi nëse do të ndodhi, gjë që në, në realitetet e sotme është 50 me 50, siç e thashë, ka për të përfshirë gjithë Lindjen e Mesme. Pasi unë e përmenda që në rastin e Iranit, me shumë mundësi Afganistani ka për të ndërhyrë. Mm -hmm. Me shumë mundësi grupet rebele kanë për të ndërhyrë, ose për të krijuar kaos, ose për të ndaluar trupat amerikane dhe amerikanët do të duhet ose të kërkojnë ndihmën e aleatëve, ose të lançojnë një iniciativë gjigande të tipit rus në Ukrainë, në Lindjen e Mesme, ku ka për të qenë bombardim masiv i Lindjes së Mesme, mm -hmm. ndërhyrje trupash, gjë që amerikanët është një lojë shumë shumë e madhe për t'u riskuar. Në fakt aleatët europianë Elianos, aleatët europianë i kanë ndjekur sigurisht këto zhvillime me shqetësim kohët e fundit, pasi edhe retorika e Donald Trump është ashpërsuar në rrjetet sociale, por edhe mbas takimit të fundit që u bë në Gjenevë. Mendon se kjo krizë mund të përçajë edhe një herë SHBA-në me Europën? Atëherë, um, gjendja siç e thashë me evropianët është shumë delikate. Mm -hmm. Kriza e Groenlandës, uh, fakti që uh, presidenti Trump është duke shtyrë shumë efortat e paqes, dialogun në Ukrainë, gjë që për elitat burokrate në Bruksel në mënyrë të çuditshme është diçka që ata nuk akoma nuk janë duke pranuar si realitet. Dhe ë uh, Marrëdhënia speciale që aktualisht SHBA-ja ka formuar me një aleat të ngushtë të Rusisë, siç është Bjellorusia, po dhe me dialogun e drejtpërdrejtë që ata janë duke zhvilluar duke i mënjanuar evropianët nga dialogu me Moskën, duket se ka krijuar një farë ndjenje, le të themi ftohje ose pabesie mm -hmm. kundrejt amerikanëve. Ë, por do diçka është e qartë që personalisht dhe në bazë të me sa mediat kanë shkruar në Poloni, Rusi ose e të tjerë, nuk duket se evropianët kanë për të ndërmarrë një fushatë tjetër kalorësiake siç e ndërmorën në luftën e Irakut ose në Afganistan. Mm -hmm. Nuk duket se evropianët kanë për të dërguar avion, trupa, tanke, siç ata dërguan kur Amerika pushtoi Irakun ose Afganistanin. Është shumë tentativat janë shumë të dobëta. Ndoshta Hungaria, Sllovakia, ndoshta Polonia ose vende të cilat janë shumë të ngushta në marrëdhënie me SHBA-n. Italia ndoshta gjithashtu duke qenë se është një vend mesdhetar, me marrëdhënie shumë të ngushta me SHBA-n, mund të dërgojnë diçka, ndoshta suplime të tjerë, por që të marrin pjesë në një iniciativë kaq të madhe ushtarake është le të themi gjasat janë shumë të pakta. E qartë. Por që mund të ndodhi. Mm -hmm. Nëse amerikanët do të bëjnë, siç e thash, uh, kjo është një lojë risku. Pasi uh, ne e dimë për çfarë krenohet presidenti Trump. Mm -hmm. Ai thotë që gjatë dy mandateve të tij, ai nuk ka pas asnjë disfatë, asnjë turbulim të ushtrisë amerikane, të fuqisë amerikane të tjerë. Ndonëse duhet përmendur se ishte ai që e mori vendimin për tërheqjen nga Afganistani, por tërheqja në mënyrë um, ose për fat të tij, fatin e tij të mirë, u krye nga presidenti Biden. Që ne e dimë se si ndodhi, me thënë që u kthye në një në një turp për ushtrinë amerikane. Me vi njerëz që kapeshin nëpër avion, shumica e armatimeve u lanë në Afganistan e të tjerë. Pra ai nuk e pagoi koston politike për vendimin e tij. Por në rastin e një eskalimi total në Lindjen e Mesme, në një, në një tentativë pushtimi tokësor të Iranit, në një tentativë, le të themi, eskalimi total të situatës, mm -hmm. sigurisht përgjegjësia politike është e tij, pasi ky është viti i dytë i tij në pushtet, ai ka dhe dy vite të tjerë që duhet të përgjigjet. Pra, ose ka për të nisur një fushatë të gjatë si Rusia sot në Ukrainë, ose si Amerika dikur në Vietnam dhe Afganistan, mm -hmm. ose ai duhet të tregohet aq preciz dhe aq uh, direkt në objektivat e tij ushtarake, gjeostrategjike, sa nuk ka për ta zgjatur luftën më shumë, pasi ne dimë që fuqia e amerikanëve është fakti se ata bëjnë luftë të shkurtër, luftë precize. Mhm. Luftrat e gjata kanë kanë koinciduar katastrofale për Amerikën. Pasi ata kanë humbur çdo luftë të gjatë, të tregohemi të sinqertë. Ata humbën luftën në Vietnam, humbën luftën në Afganistan, dhe sot Lindja e Mesme, pavarësisht se ata thonë që kanë dislokuar trupa të tjerë, është totalisht në kaos. Pra këtu nuk ka asnjë fitore. Në një diçka që mund mund të krenohesh që fituam. Po, ndoshta u shkatërrua shteti islamik, ndoshta talibanët nga internacionalistë u kthyen në në nacionalistë islamik, por me Iranin çfarë çfarë do kërkohesh, çfarë ka për të kërkuar me Iranin? Mm -hmm. Me thënë, ku, ku është pika synimi dhe çfarë a, a je gati, a, ata, a janë ata gati dhe Evropa gati të mbajë mm -hmm. përgjegjësitë, pasi Irani është një vend multietnik. Dhe ne dimë që nëse qeveria në Iran bie, e cila është shumë e centralizuar, mund të kemi dhe një separatizëm në Iran dhe shpërbërjen e shtetit iranian në disa mikroshtete ose regjione ose luftë civile të tjera që ka për të destabilizuar totalisht uh, lindjen e mesme. Duke marrë parasysh që Irani ka dhe armë të shkatërrimit në masë. Flasim uh, dronët uh, Shahed, raketat me rreze të gjatë veprimi ose me rreze të shkurtër. Kështu që gjithë rajoni ka për të destabilizuar dhe ky është rajoni i naftës, rajoni i arit të zi, i mhm. cili ka për të destabilizuar tregjet. Ndërsa sa për bllokadën që ju thatë, puna e bllokadave të ngushticave është diçka interesante, pasi dhe Jemeni ose somalezët u munduan ta bënin disa herë, Po që ata për për flotën amerikane, ushtrinë amerikane, ata janë direkt të atakueshëm, nuk është se ka për të ndodhur diçka e jashtëzakonshme, ndo ajo ka për të qenë lëvizje shumë riskuese, pasi ajo direkt dhe indirekt impakton dhe fuqitë e tjera, Rusinë, Kinën, evropianët, Arabinë Saudite të tjerë, ose dhe Indinë. Kështu që ka për të qenë një lojë që ndoshta ka për të për të dhënë një impakt sigurisht ekonomik, po impakti nuk ka për të qenë vetëm për amerikanët, pasi mm -hmm. ajo ngushticë nuk përdoret vetëm nga amerikanët, ne dimë përdoret nga gjithë tregtia botërore, sidomos ato që lidhin tregjet e Azisë me ato evropiane dhe ato afrikane. Kështu që një përdorim i tillë do të ishte suicidal në kontekstin edhe të suportit ndërkombëtar, pasi okay, nëse Rusia, Kina, India e të tjerë do ta mbështesin.